Brenda këtij objekti, EHANA mund të sjellë një mbledhje të jashtëzakonshme. Është alianca për ardhmërinë e Kosovës, ajo që po e kërkon këtë seancë të asamblesë komunale për shkak të mosmbajtjes së festivaleve Fluturat dhe Zambaku i Prizrenit në Qershore Korrek. E si pas tyre i gjithë faji është i drejtorit e kulturës e Hatoreshka. Ne i kemi mbledhë të gjitha nënshkrimet e nevojshme për seancën e jashtëzakonshme dhe presim ditën e hënë që ta dorëzojmë këta dhe kërkojmë nga kryetari i komunës nga këtë seancë e jashtëzakonshme ta shkarkoj drejtorin e kulturës sepse është i paaft menaxhoj. Sipas Baldedat është faji i komunarëve që festivalet nuk u mbajtën me kohë këtë vit të 30-tin me radhë. I shtetit Prizrenit t'ja heqësh Zambakun e Prizrenit është njësoj sikur t'ja heqësh lidhjen e Prizrenit, sepse Prizreni identifikohet edhe me Zambakun edhe me Fluturat. Në mbështetja AK-s po i vinë edhe asambleistët e Partisë Demokratike të Kosovës. Këta po duan llogari nga qeveria e Haskukajt pse festivalet nuk u mbajtën. Duhet neve në mbledhjen e jashtëzakonshme të na jep arsyetimin pse është anulu këtë vit mosmbajtja Zambakut Prizrenit. Ku e dim që nga Zambaku i Prizrenit kemi emra të njohur, pra si Neçmia Pagarusha, Izmit Peja e kështu me radhë. Mosmbajtja e dy festivaleve me traditë në Prizren u pat paralajmëruar edhe më parë, mirë po vetë kryetari Haskukaj pati siguruar se ato do të mbahen. Qershori është shumë afër, po do të shikojmë se si mund të mbështesim këtë, do të mbahen, të dyja do të mbahen. Mirë po të dielen, klani nuk mori përgjigje nga komunarët e Prizrenit për këtë çështje, anëse shefja kabinetit të Haskukajt, Krenari Koçi, premtoi përgjigje nëpërmjet postës elektronike. I paqasëm ishte po ashtu edhe drejtori kulturës e Hatoreshka.